Kërkesa originale studentëve për Ramën, I duam tarifat sa Erion Brace. Ballafaqimi në shesh ose tryezë dialogu duket se është I pamundur mes kryeministrit Edi Rama dhe studentëve që protestojnë kundër tarifave të larta dhe problemeve të tjera në arsim, por një përplasje ironike mes tyre po ndodh në distancë. Studentët I kërkojnë llogari nga sheshi para ministrisë së arsimit, ndërsa Rama u përgjigjet në rrjetet sociale. Kështu ka ndodhur dhe sot me kryeministrin që ka reaguar sërish, këtë herë në Instagram duke u përgjigjur një nga pankartave që ra në sy mes qindrave që studentët mbanin në duar. I duam tarifat sa Erion Brace, shkruante një nga studentët dhe shefi qeverisë, duke e postuar në Instagram foton e kësaj pankarte, thotë se edhe deputeti I PS-s do të ishte dakord për këtë kërkesë, por së pari duhet të dialogohet mes tyre. Asgjë nuk është e pamundur nëse bëhemi bashkë dhe për më tepër Erion Brace është shumë dakord. Por duhet të zgjidhni o të dialogoni o të kërcënoni, jo të kërcënoni, por duhet të bizetoni.